Këto janë copat që janë për palto, që jemi duke i punuar. Kemi copat e robave sportive, që janë të sezonit. Të sezonit tani. Ka copa lëkure pa fund. Ka copa me temina, pastaj janë fustanët që janë të teminave, që është duke u bërë kostumi, sikën nga moda. Domethënë sidomos ngjyra e zezë, është gjithmonë klas. Si të moshat e vjetra dhe të rejat përdorin më shumë tani kostumet. Ka shumë llojshmëri veshjesh dhe personash dhe modelesh dhe gjërash që kërkojnë ndryshe. Sidomos nuk gjejnë për shembull për gratë shtatzane, duan veshje të veçanta, domethënë, ose mosha e vjetër duan gjëra jo të tregut, i duan specifike për moshën e tyre, domethënë. Moshat që kanë bashkëpunuar më shumë me të vajzat e reja dua unë, sepse e din çka kërkojnë dhe janë shumë të sakta në atë që kërkojnë, dhe nuk dështon asnjëherë kur tjetri e di çfarë kërkon. Emigrantët vinë me valixhe. Ta sjell valixhen ai dhe thot dua këtë dhe dua të mbaruar në këtë kohë. Ka pasur VIP-a që kanë bashkëpunuar me mua dhe kanë ngelur të kënaqur, kanë qenë të mirë bashkëpunues. Zakonisht jam munduar të jem korekte. Megjithëse kjo punë mendon se këtë do ta bësh për 2 orë, të mund të zgjasë edhe 4 orë, sepse është puna e tillë. Por në përgjithësi përpiqem të jem korekte, përpiqem. Përshëndetje Lili, shkemi? Përshëndetje, si ke Moza? qenë? Mirë, je lodhur, ke padur po. Mirë. Ti mirë? Mirë, në përgjithësi mirë. Edhe për porosin time. Po, porosia jote është gati, po. Po, të gjaketën e ke të bërë gati, ke edhe pantallonat, që i ke gati, Po. edhe këto. Ke edhe stani. Duke e parë, e di se sa e ka masën, belin, gjoksin, shpatullat, pak a shumë, domethënë, i marr masat t'i kem. Ke futur te çanta, ke gati. Por punoj pak edhe me intuit. Nëse ka edhe diçka, domethënë, por ti t'i veshësh, më thuaj. Në përgjithësi s'kan, po. Në përgjithësi nuk kanë. Faleminderit dhe ti, mirupafshim, ti je mirë, mirupafshim, gjithë të mirat. Jo, vlerësimi nuk është i njëjtë, sepse e thon vet njerëzit që vinë nga jashtë, që unë këtë punë erdha ta bëj në Shqipëri sepse vlen më pak dhe jashtë vlen më shumë. Pa thonë. Këtu më ra për pjesë të jetoj në Shqipëri dhe po të punosh, jeton mirë, mjaft mirë, bën një jetë mesatare. Nëse do, mund t'ja dalësh. Zoti ndihmon atë që punon fort. Ka akoma disa elementë që duhen rregulluar, por që kjo është për momentin, domethënë do eku rosjen, do ta provoj, do bluzon për të bërë. Kjo ishte në plan për sot. Tani do fillojmë me pallton. Do fillojmë me procesin e palltos. E kemi dhe këtë pjesën këtu. Kjo pallto është bërë provë dhe tani duhet frazeluar, duhet t'i vënë astarit. Fillojmë me radhë me procese. Po është një proces i gjatë, domethënë që duhet të rish
një ditë të tërë që ta përfundosh pjesën e frezelinës. Në fillim mendoja kush do t'i vesh këto veshjet e mia, ç'a janë këto. Domethënë nuk i pëlqeja. Edhe vetë pastaj kur e shikoja që i vishnin njerëzit, thoja, do kam diçka. E hapim pjesë. Gjithmonë vajzat e mia që ti di ta bësh këtë, ti mund ta bësh atë. Edhe shoqëria, kam pasur shoqëri shumë të mirë që më kanë thënë që i ke të bukura veshjet. Origjina ime është, unë jam korçare, ose më saktë jam nga Bilishti. Kam 30 vjetë pothuajse që jetoj në Tiranë, andej nga kam ardhur unë ka qenë më e thjeshtë. Më e thjeshtë dhe njerëzit kanë qenë më të afër, më të afruar. Këtu është pak më ndryshe, njerëzit janë më të ftohtë. Jetesa është mirë, relativisht mirë. Kam krijuar punën time, këtu kam jetuar gjithmonë në kombinat. Vazhdon puna, vazhdon jeta, mirë apo keq, domethënë, këtu ku jemi, kjo është. Unë kam rritur 3 vajza dhe i kam shkolluar, të 3 në degët e mjekësisë, edhe ka qenë goxha e vështirë për të përballuar, s'është kaq e lehtë domethënë. Por jo e pamundur, domethënë, thjesht me punë. Në momentin që ato mbaruan shkollën e mesme dhe duhet të vendosnin ku do shkonin, në bazë të rezultateve që kishin, e zgjodhën këtë degë, domethënë. Po duke i thënë ne si fillim, dhe njëra mbas tjetrës pastaj, vazhduan të treja. Doja vetëm të shkollohesh dhe të ishin më të zonjat për veten e tyre. Ka goca të reja që i shikoj që edhe shkollohen dhe janë më të sigurta. Pastaj edhe eksperienca duke punuar të jep besimin. Unë kam eksperiencë për vete, me eksperiencë, me dështime, me suksese, bëhet çelësi jot besimi pastaj dhe ti mund të bësh çdo gjë. Gjithë dita është punë e madhe, domethënë ka raste që punoj deri në 8, deri në 10, pasur raste edhe në 12 të natës.